Bixhoz. Ah, në Europë, sa lesh. Jam O bixhoz. Kozak, e di çfarë bëjnë atje, veç alkool dhe bixhozo. Po Ore, nuk mirë ka njeri bëjnë. që s'lu bixhoz tu. O Peqin, se ora erdhe ti ti e për sherrë, vllai im. Filloi ki. I leze I jemi ka, për tren. i ka gati i grup këto, po kur të vi. Ju përshëndes, kalofshi mirë, ju ruaj Kush Zoti. ka ti Ai, aty me ai për ty ke hyna. ti. Jo, i ka Trem, Po ne për ty hyu, më Rri prit rri se për ty hyna. Ne për Jo, ty jo, erdhëm duhet me këtu. dalë. O Kozo, trem ky se Po erdhi si je më nderim se na ka hup fare. Ike ti Mirë se erdhi për Zotin, Peqin, si mirë, mirë po si thotë jeni ju? Olti. O ti Mirë, më po nderim. s'kam pa. Ai ke prej ti Peqin si ta. Koza, Olci i tham, falët. kam vlla se kam qenë atë ditë se kam gjuhë se kam qenë mute. Më fal, më fal. Live time, kush më disrespekto, Ke nuk kam drejt, më fal. mrapa Më sa fal. llapin se s'është mirë. Se Jo, unë ke shtëpia drejt. tuaja e mshel gojën. Jo, rob, ke drejtë zi, më fal. Le Olce mos mi grano se aq du unë o Nazar. Qa mos i Po atë granoj. live-in që, Jo, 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 ça du bër? Jo. Chris B, e thën, shko, vazhdo, i ngranohu. I Aty kishte është më e përgjegjësi. e kishte bojë tallaver, edhe mbrëm erdhi ke live E i mra, se sa është turp, po, s'për zot. Edhe mbrëm deshte me bo tallaver, po i thash unë po, i thash unë turp. Ne jena shok të gjithë vëlla. S'bo me i ganu njëri tjetrin. Valla, janë 1800 vet, se ishte aty bë muhabet edhe pak më të ngacmuar. Okej? Po ja shif sharop të shtëpisë. Të grem shtu, ta uli shtu, ta shes karin, bon 30 ve- 30.000 vet. S'bëhet Të fjalë. tarë gjithë shta du, në vlla, ju shesësh karin. Sikur se s'kan pa karë, nuk e s'kan karë të vetën qia rob, veç pisli që du, në vlla. E di më, po, e di, nuk diskutohet ai më bë. Po jo me njëri tjetrin me bo gacmime se i S'është llafi, mirë. llafi nxjerr llafin. ama. I fola dit, i fola di unë. Po dio blog o moderator aman. Dorop shimave. Shiu motrën në pjesë, s'duhen sa. Edri, ku i ku Edri, më? Po s'ka i Edri, ke. duhet pak ma herë. Arë Kozak, bol tani. Po zio, më fal. ro. Nuk Kërkoj bëj falje. më në fut, thotë, e, si po si çuni i mirë, nuk nuk e S'boj zgjat mo, ditë me të rob nuk shtëpi. O Olco, mos mi grano Nazar, se më fut në E, trik. o intrigat, që ti granova unë ty, është ti ke tre. Ti e bën. Unë bët në intrigë sot me stil. O ndërë Ja, e pape me ikë ti mër. Unë e ika për zotin, ika po tha ta për. Rri o nderim, rri. Nderimi mbarove për mua. Rri nderim ta am dar. E, edhe këtij nderimi ti kruhet i çikët zio. për zotin. I kruhet rob të shtëpisë sot zio, nana motër, s'kena fare. A e pesileti, 10 minuta, tha do O, ikim. o ti Big Show, do më sjellësh i porosi vllai? Po, Tani, më shkruaj, më shkruaj në WhatsApp, o vlla. Këtu do ma bësh porosin. po vlla, dua një ashtu, ç'a quhet? 05 Jo, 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 nuk jo, jo, nuk dua sot 05, se E kam ka ta të nesër. përzime, O ka të vlla, përzime. si nuk do 05, unë nuk shes 05, thuaj që s'ne e bigu me Po vlla, 05. prit një herë të jo, nuk mbaroj. dua 05 I bike ke alkool, moll keqe të vogël, ishe një të minutë. mirë. Po vlla, qetësou një minutë. 05 është vodka 05, qetësou. Ah, ashtu Po të po. themi. Duroj një minutë. Vlla, dua E di çka ka Edri, o vlla, më pranova. Qa do, Po më vlla, thuaj. dua një Malboro pa pull, biku. Një. Nuk ka Malboro pa punë, qa e tu S'ke, folë? më fal, pse pse s'ke Malboro? Po gjithë Tirana shet Malboro. Po jo vlla, s'kam unë. Malboro greke, ke vlla? Jo, Po italiane? vetëm shqiptare, o vlla. Jo, jo, shqiptare se pi unë, vlla, nuk e E dua. vjen mirë Po, Kozak po se do. kotën kokën të burgut e fut për këto muhabete. Okej, pra. Më si edhe një Malboro blu. Blu katra. Një Malboro Po. pa pull. O vlla, llogaritë e 20 euro, nuk shpenzoj më shumë se 20 euro, ta dish. Çfarë do të porosit ndaj tollumbac, o Kozak? Po, rob, tullumbaca kem si dhe një bombël. Qa tullumbac është thua, o mik? Pse vlla? Po Igor është anë të palishme, do të fusësh burkin mua pse ke halli. Po çfarë të thonë me tullumbaca është tu tu tu, tu shiton Tirana o plako. Po mi më le të shes Tirana, unë nuk shes o gjigant. Po Okej, çoja pra po më si dhe më si një 05 she vodka, dy copë 05 she. Ore, 700 që ke vodka, nuk e 05 e vlla. I ketë mdhaja. Ah, pas 07 që. I ka 07, po pse ke bë 07? Ishe të plot pa 100 euro për kozak. Ua, I 100 euro, di. Se nuk të sjell porosi ti ta di që mbeten pa buk, ik ose ti të fut në burg qinën, po ik. O vlla, po të më rob shpi, po të flas tamam vlla 05 Kjo alkool. është o vlla. mira, mira punës më shkele më kos. Po zio, më rob shpi tamam, po i them si Do i e Po bën bën. qa ai thot greke. 05 o zio, si Po ti zio, bën më punës vdekshin rob me ta lek shkelma. isha pra pi cigare greke. Ku e gjen ky kështu cigaren greke o shoku? Ma shpjego pak ky ku e gjen Kush? cigaren greke? Kush pi cigare greke? Alex Visha. Mi më ka No, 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 pse nuk fol drejtën ti o bik? Ha, bravo. Alexi zio, nuk e ta pi zemrën. gjë këtu o vlla. Ha, ha, Alexi tregoj, fol, bëri- fol, fol, fol tu, fol. Bëri fol, fol. porosi 300.000 lekë te mua sot dhe mori Marlboro Slims blu të holl. Nuk pi Greke. Greke. Jo për zotin e mori blu të holl, Po për s'pi zotin. ky o vlla, po s'qe greke nuk e pi. Po për kokën e djalit e mori Slims blu. më. A e shef ma, me rob E shtëpi morëm të qa për perë. mi, do big Po mos big pardon show. mo. Më vdek O, vlla, familja nënë po motër ka drejt bigu. Se O, po vlla, ka ka Po drejt mori bigu. Marlboro Slims blu, ma Em ja keni ba çova me hesh. una, mori 5 tekat e mua sot, 5 teka Marlboro, Red Bull, Coca-Cola, Rosé, ja çova Zio, unë gabim ke 300.000 bo lekë me rob porosi. shtëpi. Ja, Qa mi. gabim? Qa pas ka O, bo, bërë, ja, zio, aro. Gabim ke Qa bo, pas ke zio. ma. bërë, mor Alex? Si si Po, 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 si ças Sa sa mirushin. kesh o bik mi bje. Si ças Grek, Ja ka marrë mirushin, për o respekt, zio, për e qef. shikon Cigare qa greke thot, s'kena. mo, gabim Ja ke ka bë marrë që për ke marrë qef, ke ziu, bigu. aro. Jo çuna, për Marlboro greke shkoni te tabakino, bigut i keni më të mira domon. A e dëgjon o zio qa thot, gabim ke bë që ke marrë ke bigu. Po Ja ka pra, marrë për qef, ziu, aro. se i ka marrë shqiptare. E vret trunin zio se po i merr për pak dhe për shumë. O zio, po nuk do ta pish ti shqiptare se të gërvish fytën o zio, ti je te grekja vllai. Ja vllai, rob të shtëpisë. Paket më të mirë se kjo nuk ka kon. Për mua. Era saktë është e mirë. E odhi jeta është shef Big Show. Qa Faturën ku e ke bik e ka Aleksi faturën. Isha pa Dhe me do dhe Ro ta si faturën. lloj fature, nënë motër pa Ja me faturë. faturë ma ka prurë. Nxirre faturën, nxirre. Po nënë motër Ta unë s'të nxjerr nxjerrë, të vllai. Mirë, ze faturat. besh Qa ka qa fatura, më vdek qa i familja pa vdek triganti dal, që as i është lloj ky ze kozak o bedorin. vlla. Ze Po bedorin si që o ka të zët fatura. bedorin për për Ze për bedorin që të ka Marlboro o fatura. budalla. Shisi, po të njohu në zio. Nxirr faturën. Pasha kokën e denaros as i lloj fature. Po si si betohet. Po e dirë. Po e dirë, kujt i Po mirë, thua? po pse pse po di çfarë lidhje ka fatura tani? Si se ka dhënë Jo faturë? faturë dore, po. Po ka paguar me bank Alex, ore, kozak. I vin fatura online, me email. Ah, a shumë fal, nuk e di. erë. Me E, po email. s'paguan zio me cash, kur? O bik, shko bëje 500 aty edhe ta mbushi aty edhe jena fix. Bravo zio. Ikën si Ka ikën ka që cigare. mbrëm që të pret o zio, mos kujto se s'është të prit. A një të ka ka të prit kjo me faturën. Jo, jo, ualleta. Faturë me stop plus sot njeri. Ja, ja, se mi dha lekët për zotin më ka lënë dhe bakshish zio. Rë, po ankove për zion, pra Ja. raf damllaja, themi ne nga Tepelena. Nuk Zio ankohem t'jep lek, kur unë vlla, Të jam i rënd vetmi damllaja, vlla. që s'jam zio t'jep ankuar lek kur pa i për çu zion, zhoti. më ka Jo, respektuar i Rëp çon zhoti. shpije, bre. O zio, e ba jashtëzakonisht men shumë. ato shishe që ja patëm ble atëherë, që ti solli ti ke shtëpia. Po, A i ke mo ato shishe, ajo ai i kanë pi çuna. I kanë pi çunat. O, o Po as zio, i ka shy çu ke big, shtëpia hiç. o zio, ka me Jo, na mo, shet ka njëri atje te ke ky shtëpia telefoni ku big. ishe? Te shtëpia Ka, vjetër. mo, a ishe ke shtëpia vjetër? Po, po, atëherë ke shtëpia vjetër ishe. O zio, po në i porosi dhurat nga bigu, nuk kam unë nga ty, kot për muhabet? E, ky Se po i fal, po i fal to 500 qet kështu. bre. Sikur ti jenë 5000 lek. Mos e përmend Tepelenën se Tepelenën e ke të pruar ti. Ta qifshin motrën gjithë Tepelenci ty. Po motër qim, çka kam të pruar unë Tepelenës, çka kam dalun tu qim bythe, qifsha rop. Po pse i lexon komentet, ore, kozak? Po tha ke të pru Tepelenën, o vlla, do e kthej përgjigje. Po të qifsha motrën. Unë jam një nga më të famshit Tepelena, kur s'do ketë njeri të famshëm sa mua, ta harrosh ti. Qa kozak. Po ku është Gresar? A në gjumë? Kozak mos e zo komentet. O, më bëja respekt vëllai trurit zotit. Po le, se bëjmë shakane me bigu, se bigu është. E kapën bikun. Më rob shqy kanë me kap në një ditë burr, me ato malborët pa pull që janë Bigu probleme. është u bo, është u bo, është u bo 500 që ti dhe kapën. O daku, o o bik sa është kjo malbora greke vëlla? Prap. S'ka Tepelenës tjetër të bëj ben kish laçit, e vërtet është. Ke aty ke lagja ime Malboro greke sa të dush. Çfarë do të Jo, ma i ka biku, i ka biku, ka dorën e parë. Qa zhive kishte bajë në hapje më shok. Po të kumba se shet akoma ky? Po, po, tullumbaca shet ky po. Pse shet thojnë shumë. kështu? Pse thojnë? Pse thojnë kështu për shembull? Është punë me djersë, është me djersë, është me djersë. Kush është me djersë? Nëse është punë kontrabandë, s'është me djersë, o vllai. Po. Nëse është bigu i pastër, s'ka pse të mërzitet fare. Le të Po shkojë- Zio, po nuk është i pastër, Le më t'i Zio. vej kontrollon Alex Po Zio, policia. nuk është i pastër, më Zio, prandaj bona shumë o vllai im, se se Jo, kupton po ti. të shkojnë ca aja të punu, aja të punu. Po vllai, nuk Po, është i po, Kozak pastër, jam pse super i pastër o Kozak, çdo Po pse gjë do pse të kam më mërzitesh më zemra kur je i pastër? Pse do të 3600 mërzitesh? lekë është ajo Malboro Kozak, 3600 lekë. Pse mërzitesh o zemra kur them Po unë nuk ke mërzitem më vllai fare. Po vllai, ke pra, ke 1500. Malboro greke, pra se vjen njerëzit, blejnë, flasin, tregojnë. Kupton? Po pse çka ka këtu që me që me pas Malboro greke? Po s'ka marrë asnjë gjë, po ky e ka bërë Pa sikur le çka. më vlla ti kozak se s'është Malboro greke për të shitur TikTok tani, se ajo dihet që që është kontraband. Ti tani po çfarë e përmend 10 herë në sekond? Çfarë do ti tani? Do të ti shkojnë atje t'ja gjejnë ku i kanë qef, që i ka të Po qef. aty me i ka fshef, i ka par, i, i ka fut mrena në makinë se unë e di dhe venin ku i ka. I mat në qef, e që se di unë. E ma Ashtu i qefe marrë- se si ma aty ti hajnë karin ti, s'ja kapin dot. Gazë London. Edhe ai komshiu im ashtu i mat në qef. Në shef, me, e di unë Po, për këtë thuti, vetëm- për atë market peqinsin, e di. Po, vetëm neve që na Po, ja. Spionovi dhe Ja, më e morëm qafat burrë. e spionovi dhe atë, spionovi. Po çfarë po Mos bër burrë dheu se i myte njerëzit. burrë. si tha, si tha është gjoni Alex Visha. Unë tha. spionova Zion pa dashje që e rëpë. Po i rrohet aty. Unë spionova Zion pa dashje. Ta zhë të këtë po të fort, një për tjetër po pyes. Që ja në pales do të më thonë gjë këtij të ziu, se këtë këtë ta fut pa Rëp dashje. kur spionova Zion, a disa keq jam një, më vdek familja. Po s'më sha si Kur tjera. spionova Zion thot. Jo, jo, nuk e spionova, po më ata pidh motrat mi granun, mi më shumë, mi intrigunër. Që i kanë ma intriganta se ti, koz, ha? Rëp më intriganta, më pidha motra, që ata të piranjave, aja u shqipsha, rëp. E më kozak ty s'mullet goja, halla derman pa nxjerrë fjalë s'ka. O, Eder, me rëp shtëpie, më erdhën aty, më thënë kena ardhë nga Anglia prej te, di si mu dukte vetja, si me qenë Cristiano E kanë Ronaldo. gjetë fiksët. Po ku di gjetën dy këta o kozak? Po Rrugë vlla, edhe nuk di është- që më thanë që e besova, që i besova. O, o zio. Imagjinoe tha, O, zio, imagjinoe tha, shive që më tha, pidhi motrës, aty rash, Me marrë famën anglisti. O zio, e di pse rash karrem? Ta them vërtetën, troçër, s'ta kam thënë një herë. Rash karrem se më zorën videon, thash, Noizi na ka ardhur neve në zyrë, tha. Kurse ne po të vim ty nga Anglia, tha, kupton, tha se ça do ça po bëhet. O zio, ishte koha atëherë, Thash, ishte që koha jam, atëherë çunave që pishin bar. Po i- Ako, po, edhe i thojnë aty në do dalim, do legalizoni bar, i thojnë ca çunave, ca shokëve tonë. Po janë nga të parët që pinë ata, e kupton? E këta, o, do dalim në intervista. Një të bënë intervista, ato të nxjerr të nesër në televizor, xhankit e Shqipërisë, ku e fan vetën, la, kupton? I nxori i fliqën valla, edhe kozaku, gjëra kanë bë. Jo, më vdek, po, po, o vllai, po ngjoni i minuta çuna, ju që thoni spiun, kështu ngjoni këtu. Ta dita Alex Lisa që unë që unë kam spiunu Zion, a kujto se do isha këtu me Zion. a? Po qa jam, unë, kurve? Po nënë motër ma bën intrigën, ishin pidha motre sa të zgjut Po ishin. jo bre, më burrë se ti e shqiptar. pranon vet, s'ka pse më. O më vdek djali se kam, o vllas ma kanë përmend emrin e këtij ta si moment. Intrig, intrig tash që të kanë bërë intrig. Ma bën intrigën pillat e motrës thanë ke për të qenë çuni më i komentum tha nga shqipet e Londrës. Do të duan gjithë çunat e Londrës, thash unë qia rëp. Apo ç'kishin dhe emër këta të Londrës atëherë. Thash unë qia rëp të vëlla. Kur Bana shoh bingo. unë, kur shoh unë më kishin nxjerr për spiun. O ju shifsha motrën. Ti do të O, thonë, ju ej, mos ma shifsha. nxjerrni këtë fundit. Jo, edhe E, i se mos them e në video, nxjerrni. rëp ta po ta shohësh videon i them o vllai se mos nxirrni këto o vlla, kupton ata dhe atë kur i them unë o vllai mos i nxirrni këto dhe ata e kishin nxjerrë rëpqira. E, ma mirë që kanë nxjerr një që i ke thënë se mos e nxjerrni këtë, se mos me e pa thënë edhe njët. Po, shqyr. Shqyr. Se, ki, se kishin besu, se i... Pa i ars, pa, pa, o Eder, po qa interesi kisha unë rëp me, me fol, a kupton. Ata motër shimat kishin lidh videon e Dor Vishës në 2019-ën, Dori. Dy, o vlla, s'ka pas TikTok atëherë kur kam qenë unë me, me Dor Vishën atyre. Sa pa ta nisun, a kupton. Vetëm kur shoh veten unë për pendito aty, qia motër. Pendito. Pendito. Ky Kozaku veç me kriju probleme shoqërisë, o vllai, unë shoqërinë e du shumë, edhe për shoqërinë i qi motrën o dak. Unë fal se mbrap do vi dhe Kozaku aty ku ishim më. None motër do kisha qef me ardhë o ti Rudo, po s'kam qenë të rezim, rob shtëpie se do kisha ardhë. Po Kush e më kishte mirë që dalë se era se aty? do kisha Po u pije. knaqët, do isha. a? U knaqët, a, Rudian? Po për E sot. lajnë kozakun aty, o. E na Pas- kënaq sak. Edhe Dio ka pi fiks aty Pyet sa Kozak duhesh. spiunin. O Na kënaq 500 për zotin. Pas Pyet Kozak spiunin. O 507-ta. U fletë tani e ziu? U kthy direkt? Jo, jo, kthyem, u kthyem. Pyet 507-tën. Po Kozak, s'është puna frikacaku vlla, po me shtetin sa është dot, se Malborot greke janë të palejushme në Shqipëri, merr 5 Po milion vlla, lekë ngjoj, gjobë dhe 3 ngjoj milion një burg. minut, ngjoj sekond. Më vdekshin robt janë të lejushme, pra pasha kishën e lashit. Po Shumë jo, të më s'janë të lejushme. Nënë e motër karin të rujnë. O Kozak, Më po rëp- jo, Jo, ore për për të më shok, vej gjobë më vlla, çfarë Po si herë unë të pi Është cigare 5 do milion vdesh lekë gjobë. gjoba. Nuk Jo, lejohet. jo, ty që je tu i pi, jo, po i tjetri që je tu i ble, po tu i shit. Ti që je tu i pi jo vllai. Po Kozak, Po. ty, ty si person me Po Bigu ka plot, po ka Gjobë vllai të që i kap- mbajnë me mik Po, me Kozak. gjëra kështu, po O Bigu vlla, s'ka o mik. Biko, më vdekshin rob, pra edhe ti ke Malboro greke, pse bë kot? S'kam për zotin. jo. Zëpe kalamaj që s'ke. A marr Për kokën e fëmijëve s'kam, o vlla. S'ke Po greke ky ke or ti, ti italian. do të më fuske në burg me se s'bën sot mua. O vlla, nuk ke, okej, nuk ke greke ke italian. Po vë bige Po ti bige i fare, pasët ora, se do të asnjë fus në lloj, burg o për vlla, net nuk fol. lejohet. As Red Bulli grek nuk lejohet. Po As më Malboro vdekshin rob grek. Po kena italian? për Jo, po italian? nuk lejohet pra vlla se Pa prandaj bet shqiptari Red Bulli s'pije në do big, pra Shqipëri. s'bon. A? Nuk O bën e shqiptari nuk bën më Po vllai Red Bull shqiptari është. s'bën o vlla, Po po mi çfarë më ti vllai, bësh? ku e ke gjetë ti këtë Red Bull që e ke marr italian? Më thuj pak. S'kam Red Bull italian, shqiptar e Po kam. mi s'ke ti ka i tjetër që di unë i Unë ke tabakino bigu ku ka te po pirë qa. Red Bull italian, Po, po thonë. O vlla, është i tabakino te Oxhaku ka Red Bull italian me shishe. Po me I më futi aty tjetrit. Kozak, Ja futi edhe aty tjetrit. prototipë, Ja, Oxhaku, është te Oxhaku, nuk ke do pse t'i shkon më bëjmë larg. të gjithë çunat. Mo, Të me të rëp shtëpia të ku fshin Red Bullat nesër. Tek Po, po. Oxhaku, nuk ke pse me shku më Mos larg. do të japi më njëri paket aty o Unë Kozak. këti vllai për kokën time është gjynah ti thua pu, ti thuash punës jo, po valla i këti nuk i çoj më asgjë. Se big çoj ndaj gjë. Juve Po që qa nuk më sillni thua Rud, porosi, edhe me ju nxjerr atëre me kur i- video, edhe me atëre video. kur i çoja bombla, ja çoja me frikë në zëmër se kisha hall se mos pinte dilte në live thoshte i ka marrë Po ku të kam Topimu. spiunu unë ndonjëherë? Jo, Ti ja s'më ke lash. spiunuar, po Po ti gati ke sjell ishe një. bombla Tani para se një jave, o biku. Para një jave ke Dashi, sjell po bombla. dashi. Kush të ka sjell para një jave, ore? Mi ke sjell mua, ja ke çu ça shokëve të mi. Po jo, or, o vlla, je në Terezi ti se është 3 vjet burg, o budalla, më fol kështu ore. A 3 vjet është, futi për bikun për 3 vjet, s'ka që mos e shohim më vajt. Ty ja ke çuar shokëve të mi, thot ore, je në Terezi apo jo o shoku? Pa se s'bo kush burg për gaze se i qite rëpë. Ue? Se s'quhesh i bën reklam ti o Kozak, se do bash lek rob, derisa Hare, kanë myll tanë, bëj se reklam sheshin ti na tanë. njeri që ka bombla. Jo, Bëj. Kares, jo, bire, jo bire njerit, këtë, më japi vetë, lekët edhe ta shikosh ti, i bëj apo nuk i bëj. Bjeri lekët, ma kari më ça Jo, shet ai. jo, me i ble ti, me i shit ti Kozak. Jo, Merë unë nuk shes, tregun, unë kape bëj tregun, marketing, ma kari mua ça shet ai, ai ma se shet edhe pluma. Hajde, kape hajde shiti tregun. ti, hajde. Po pra po po, që do hash kokën ti do ta hash. Bigu për 5 Vllai. ditë ke kontroll të sigurt aty. Jo, o vlla, unë nuk e di si s'kan shku këta të kontrollit. Nuk e di si. si. Jo, po marak Kozak. Jo, vlla, kanë ardhur, kanë ardhur për zotin, vetëm na live-et që bëni ju më kanë hap dhe akulloret, më kanë kontrolluar për kokë brenda në akullore. Po koko, koko, ça koko? Mirë njohje. Kush është ai tjetri? Kush Ai ai tjetri tjetri, është jema ai që tjetri? bashkëpunëtori jot, Dumani. Dumani. Mirë njohe që ja Spaku. motra në I ka A, pas spiunuar. Imagjinoje ti isha I unë ka o zio, info, o spiunuar. zio. Ka bë njerëz. Imagjinoje ti isha unë informatori i Spakut, qia Qa mund na motra. kishe bankës, shi nanën na kishe. Krejt mrenë, ro, tas një është. Po kur ta kam dhënë Mrenë, ja, të mrenë. kozak. Me Altin Dumanin, tu harë tu pi. Qia rëp. Kur e ke marrë atë falenderimet Ma kanë dhënë tani, ma kanë dhënë. E tani sa është jashtë? Është e vjetër, është kur bëra atë intervistën për Zion. Jo vërta Rëp të hangri Zio me, do di se ma shujnë tanë familjen, vetëm spiun nuk bëhen. Më vdekshin rëp. Po ti të ka bërë, e ke kësha e ke hangër kështu burr, intrigë. Por me spiunu pa Toni dashje është Biku tjetër mund të gjë. qes vetëm copa basme e vlla, se Edhe për copa Bikun për tjera shembull ta nuk bë pa qes. dashje ti. Ore Biku ka dhe pik bastesh sa për informacione. Ja, Hapjen. shie. Kontrolloja një telefonin, po s'ja gjetët, ju kam borxh. Po mafje. O zio. Hangri dreqit, mori gjonë. Bre, që shkuj aty 500 qoma mafje. O bo bo, si qa bo bo si rë. Vetëm qoma ato. Po unë re që më ke i orë që më thu qoma që s'po ta qoj. Qa bërë? o, që Ta ke pi sot të bërë. Të më pinja dy viza, po që ka boliviane mirë. Ku e more ke bigur? Jo, më ka dhënë- Ja, mano, ja, Ka mano. peruviane biku. A jo, Mano, Alex, jo, e jo. pora është brenda, ky s'të Rop. sjella cigare. O zio, s'ta përmend emrin atij që ma ka sjell, po di që them është ka qenë shumë i shnosh, po vuni tullumbata në Po bark. A njoni. O kos, po pusho, o vlla, se O vlla, po për zotin i marrin live-et seriozisht, o vlla, Po aman, o vlla, kur mos po mi më Po mos vlla. u fut Po në mirë, live. Ai ti e pse rregull, ti të futesh në punu, jo, live. çka ke? Po mi më thuj për mu, Kozaku shet mall. S'ka problem. E. Po. re. Po do të Po në thonë çuna se je ishin tu e këta që na piti. shajnë. O moderator, i lutem. Ishin. Mire si buka në fyt biku. O biko kot me të pyet, me qa e Ke të fala përzini? nga cini o o kozak thot. Sa pi thot. Sa Kush pi, është qa thot? cini? Kush kush e marr, kush e Aleksit. E përzi me O pudër Marios. fishë. Kush e heq ti cini Jo. marr burr? Sa i thot? Është ai, o, Kush e o, o bllokoi? zio, thot për atë shokun e pllumit a. Po, Ah, kush e Po, bllokoi? Kush e kush e bllokoi? bllokoi tërë? A çuni Kush e ka gjaje, so njerëz. O Çani tu buta bë lejër, marr? ai në tërëzi ajo. Cili Eder, më Eder s'ka prej kur gjo. Jo, jo, Edri është. Qa Edri, për Edri, s'e Edri e tinçe. O zio, si qa thot njoni, nuk bëj ajo biku, thot se është përzi shumë. Po e di e vlla, e di që nuk bën. vlla. E di po. Ore big 500 euro si bën javë i shifsha ro fitim. E keni mësu stilin tani, ju të rit. Mirë ne që jemi grup këtu. Milano, mirë o zia, si je vlla? Vini këtu A je mirë? edhe kapi në i 500 në i mishe për natë. Qia rop. Qa thua me qa thua, bor. Mbete tu Mirë ne kështu. që jemi grup, se ne jemi grupi, grupi themelus, unë, Ederi, Roli, Nazari, Rudi, Mafia. Mafia ka ardhur me kalimin e kohës. edhe Ja, unë të kam qenë për zotin, kam dos gjithmonë. Dhe në rahat mafien kozaka. Jo, jo, mafia nuk kam thënë asë herë. Se tash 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 të kam afër tash i hipi bicikletë. Po, po. Ne, nesër Eder, ku do na japësh drek apo t'jap drek? Do të vi do të marr që në pikë sabaut, më vdekshin rë. Sa është çovi herë për smarit. E Çohem. Ti në qa ora flesë, di e mësu me orar amerikan rë. Jo, jo, kam nej çut kozak, unë kam sa orë çut. O zio, vetëm i nder do të kërkojëm, po e bëne këtë gjë me rëp shpijën gjujnë do të ulem. Si me e marr atë Klevis Shele në burr. A kena bolli këtë dorë. Dy dy klevisa i kena i do. Është i lezetshëm ai. Na valle tretin. Është shumë agresiv kur hum lekët ai, prandaj e kam qef. Ora i Greca ku është? Se di po. Pa leku në gjumë. Edhe i Luan. Luan. Një tuf me mashtrusa, ata qifshin motrën gjithë mashtrusat e Shqipërisë. Qifsha rob në pjellë, që po mashtrojmë të qifsha rob, se të kishin mashtru, na kishin arrestu pa i bo 23 orë, jo 24, 23. Të parin kishin kap bikun, se e gjejnë kollaj, rob, direkt në tabakinë. rob. Këtu e ke gabim o kos. Pse? Pa the ti se shet tullumbaca e këtë, pse kanë kap për 23 orë? Po se kanë zënë më zio, ala. se kanë zënë. I fshef, s'ka prova. E kanë arrestuar më në fillim për tullumbaca, më vdekshën. Ky ka qenë i pari dhe pat patën nxjerr dhe atë sheikun e Durrësit atëherë, ja patën Jo, bërë aty mua që- 5 orë më kanë mbajt, më kanë liruar Kush e direkt. shpionoi sheikun e Durrësit? Thuj të vërtetën o bik. E që ne ti pesor. Sheiku e spionoi O vetë vlla, veten, më dilte Jo, në jo, TikTok sheiku thoshte vaj u kam bë bombë. konkurrenti jot për tabakino, me thënë të vërtetën. Po dilte në TikTok thoshte kam bombla më vllai. Po edhe ti shise bombla atë kohë, se më ke sjell Po mua. unë s'dilja në TikTok. Ore, nuk dilën TikTok, po ja po dal unë, po them që më ke shit. Po mi më dil ti tani. Atëre i kisha me kupona. Ore, kupon për të shitur drog? E futën mrena të sheikun dhe kishte bën namin ai me tabakino, më rrapshi, është shumë punëtor ai po. Më shumë se bigu? Po, po, e qitë e ropta jetë, janë 7 mjesit e mbyllën 7 mjesit, s'flitë fare i qitë e motrën. Gjithë ditën aty të punë. O mafjet kanë ardhë. Po të gjithë, erdhën rrafsh. Thuaj faleminderit o mafje, pse s'thua? Ka që, s'ka lidhje me thënë. Tani pash rrafsh i tash. Qa goza, ku si je. Sa goza. Baja sell, azia se atë rop karis në hanë, ndash baj ndash sell. Për ta çoj dhe unë azia, se të gjithë po marrin, bën ne. O zije, pse s'bajnë? Baja sell. Ma është bloku. Për t'ja çoj dhe unë zias. O vlla, bloku jodi se vi se s'ke internet. Mos nuk ke internet o vlla se aktive ke. Ja, ka është rëp. Jam të e pa orë sekond. Jo, aty po bëjmë të 19 është. Pse ra mafje? Po. Inshallah e ul. Ta uli 4100 poshtë ta uli fare. Jo vlla me Raiffeisen Bank i fus, mo si s'pre- provon me Mastercard. Pra no, Sa po pas ka bërë verifikoja gjivën, kontin se edhe e Big ka, Mani se kishte verifiku e ka kap kush atë sellin e dhe gjatë. si bonte. Po roll, bëje 500, ma dërgo roll. Okej, faleminderit. Ta dërgoj ke Adrian? Po. E që e rëllë? Snusa kam vlla. Ma kishte mbyll shpore për 10 minuta për makinë sër. O, Ja, no. Ta me Lajvi kamen. Nuk Se po më di vlla bot, unë me Raiffeisen karikoj. Ta me direkt, është është ta ba sensitive. A rrezik në parking pa lëvizje ta mbillin. Dëgj. kush iku? Zaku, duket. Ka marrë lekë. Zonë. Zaku. A më qi kocin është.